Nga shtatori i vitit 2023 të diplomuarit në një fushë të ngjashme ose të përafërt me mësuesin, si inxhinieri, ekonomi, arte, gjuhësi, përkthime të tjerë, do të kenë mundësi që të ushtrojnë profesionin e mësuesit. Kushti vetëm për ta është kryerja e trajnimeve për formimin e nevojshëm psikopedagogjik që do të mundësohet nga fakultetet e edukimit, nga institucionet e arsimit të lartë. Kemi hartuar dhe miratuar një udhëzim të ri, i cili mundëson që profesionin e mësuesit ta ushtrojnë profesionist të diplomuar në fushat të ndryshme, si inxhinieri, ekonomi, arte, gjuhësi, përkthim e të tjerë, por pasi të kenë kryer formimin e nevojshëm psikopedagogjik, ftoj të gjitha universitetet që bazuar në këto udhëzim të paraqesin sa më shpejt në Ministrinë e Arsimit dhe të Sportit aplikimet për miratimin e programeve të nevojshme, për t'u dhënë mundësi të interesuarve që të regjistrohen që në vitin e ri akademik 2023-2024. Në udhëzimin e Ministrisë së Arsimit të datës 15 shkurt, sqarohet se formimi nevojshëm psikopedagogjik ofrohet nga institucionet e arsimit të lartë që kanë programe studimi të ciklit të parë dhe të dytë në fushën e mësuesisë. Programet organizohen me jo më pak se 30 kredite dhe me një kozgjatje normale një semester. Nga shtatori 2023 në vazhdim, ata që do të preferojnë, do të aplikojnë për të bërë pjesë e programit në universitete dhe në përfundim kanë të drejtë të konkurojnë për mësues.